Të mësuarit nuk është vetëm një detyrë, por një udhëtim që ndriçon mendjen dhe shpirtin. Çdo ditë që mëson, i jep vetes një dhuratë të çmuar. Diturinë që askush nuk mund ta tërheqë nga ti. Mos e shiko librin si barrë, por si çelësin që hap dyert e së ardhmes tënde. Çdo faqe që lexon, çdo gabim që përmirëson, të afron një hap më shumë drejt qëllimeve të tua.